Euzu billahi semin alimi mine şeytanı racim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Allahun azze ve celle falendrejmë për e ti i falje dhe ndim, kërkojmë salavatet dhe selamet i adërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti të ndershme, shokve ti fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndërruar pranishëm, selamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuh. Shenjën që sot e paralajmërojmë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o shenja ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur do të vijë një kohë se i forti do haje të doptin, të lishtin. I forti do e shkela doptin, atë të lishtin. Zot ket rahmet. Ai forti do të bën si don dhe çka don. Në ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hinë në shtëpinë e vet, edhe i tha Aishës radhiyallahu anha, tha, oj Aishë, tha, tha, populli jot, tha, frik, kon mu zhduk dhe frik kon mjë ardhë fundi. Kur theki kështu për nga mberi, sallallahu alaihi wasallam, kishte për qëllim për arabët. Frik kon mu zhduk, frik kon me, dhe shumë shpejt do të vinë të kun e këtheru e kuami bili hakan. Kështu është hadithi. Së foli a isha radhjallahu anha kur gjo. Pasi ul, a isha radhjallahu anha tha, felemma gjeleset kult. Thot a isha e kur ul, i thash pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, gjealenillahu fidaeke, lekat dekhalte wa ente te kulu kelamen dhe i rëni. Tha, ja Rasulullah, të qofsha falë ty. Këtë fjale kanë thonën sahabët, njerëzit e veçantë dhe përdoret e karabët, kur dikuj dënë me respektu dhe ndëru dhe mek, a disa respektin e madhë dhe nomin e madhë e kitit e une. Tha, e thave një fjale pak ma herët, lekat dhe i rëni, tha, më rënqethi, trishtoj, habiti. E tha për nga mbiri, qka pas këmë thonë? I tha e shëradana, te zumu e në kaumi esra o ummetike bike li hakan. Tha më thave se ummeti jotë shumë shpejt do të bashkan gjitën ty, është për qëllim shumë shpejt do të vdesin dhe do të vinë ofër të e, është për qëllim në hirat. Tha për nga mbiri, po tha qashtu është. E tha pse, Aisha, një biset interesante me zburit dhe grus. E tha pse, tha për nga mbele sa nësëm, të stahlihim el menaja, wa të nfusu alihim ummetuhum. Të stahlihim ul menaja, rrjetë për fjarës halwa. Pra, do t'jo ëmbëlsohët, do tjetë e ombël vdekja e tyre. Njerëzit do të vrapojnë pas vrasjes e muslimanve, ashtu si që vrapojnë basa mëlsirës. Do t'ju duket amël interesant me vra umetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do t'ju duket punë e thjeshtë, madje edhe e ndëgjojmë atë fjallën e rej që është e këti shekullit, killing Muslim is piece of cake, i thejnë. The truth. Që thonë, me vra musliman është piece of cake, është sikur tatli. Shumë thjesht, e do stavno. Është e fjallë që në për ato lobit e botës, është do më thonë fjallë që silët në për disa rejthe, që thonë, yes, killing Muslim is piece of cake. Kek i thënë tatlijës, tortës ata. Do me vra musliman është si një copë tortë me hongër. Shumë thjeshtësh. Do s'ka i thtim, bile tortë, a mërsojsh, pak edhe shëqerën e regulon, edhe pak ma hepin diesh. E sot vrasja e muslimonit, e ometit e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, është punë e thjeshtë. Me dalë në botë, në media, se një njeri, dikun atje në Evropë,
E ka marrë një thupër edhe i mshon një qenit, këtë mediat e dunjos dhe ta kalzojnë, se qenin e ka Rifkin publik. Dalin mediat këtë dunjoja flet, granata me tonelate si gjunë, bikokat e thmive të muslimanve, lajmë është aja. Është lajmë për me mush minutajën e lajmeve botërore. Edhe kalot si një lajmë. Dhe kalot si një lajmë. Një kopsht me shkel dikon, me kalu kështo, edhe me prishat kopshtin, bot, do të thot, potere madhe në bot. Që qëni se i prafamin, atje në Arakan i qesin musliman, tu i djek për zhjalli, lajmë është. Bile, i japin kryetarit të asoj shtetit, që minë Nobel. Pse, do të vje koha ku, do të thot, amëll interesant do tjetë me i vrahë muslimat. Umetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Human rights flasin për të drejtat e njerëzve. Flasin për të drejtat e njerëzve. Pse një buri ka thonë një gruës, ja, gruës, sot më zdilë, sonte se zban me dole dhe si dalë që i dnona e qesin këtë sikur krim matë madhë të botës, se human rights, të drejtat e njerëjut janë, atje pse djegët një siri, pse një disa milion atje i gjujnë tërmat e poshna për botë, e gjysat i desin rrugës, zdisa thmi, sa mi thmi sirian, konsideron të zhdukur, me mira thmi sirian, konsideron të zhdukur, shtash raporti, dul këtë vit, e lezova, me mira thmi sirian, janë të zhdukur, si janë askund. Ku kanë shku ata? Në Arabi, jo s'kanë shku në Arabi. Pjerë Arabi e në Evropë kanë shku. Në Evropë, dikush i ka marrë, i ka coptu, ja ka marrë veshkën, zemrë, në atë keçka, ju ka dasht, e ka gjujtë dikon, nuk di në kura, me mira, nuk o një e dy. Me mira, një e, nuk o një e dy. Edhe, ajo është vetëm statistikë, lajmë, dhe kaq. Shumica edhe për juve me siguri se keni ditë këtë, se edhe ky lajm është vetëm në raportet interne apo në raportet zyrtare brenda shtetërore, jo që të bëhet lajm i madh, që mu bota më mine një panik dhe një zhurmë e madhe. Pse? Pse ata janë të fortë, muslimanët janë të dobët. E i forti e han dobtin edhe se lën me kajt. Të na thëshin ai i madh i forti e rejfa të doptin, edhe se le të kaj. Edhe ja gjikë dyshpu dhe thotë, veç ka bo kaj, dhe dy di hajsh. Edhe që ka ba, da ka që gjunë së në kaje. Subhanallah. Allah e rujtë këtu met e bekoft. Dhe shërgjit me zvetë, Allahu e lasë dhe i shkatroft. Amin e Arabin Alemin. Të ndëror vlezër, pas taj për nga mbiri s.a.s. e tha, e si i tha e shërë do në ha, si do t'jen njerëzit në këtë kohë, apo mas kësaj kohë? Tha njerëzit kanë me konë sikur ato kërkalecat, që ai kërkaleci i vogël, ai kërkaleci i madhë dhe i forë, do të hajë kërkalecin e vogël. E tha, edhe kështu ka më u bo, dhe kështu do vije kiameti, kështu do të vije shkatrimi i njerëzimit. Kështu do të vije shkatrimi i njerëzimit. Kjo të regonë se shumë afër, është kiameti, kur të vjen një zaman i tillë. Shumë thjesht, kërkaleci madh dohet kërkalecin e vogël edhe kur kujt kur gjo. Kërkaleci kur e han kërkalecin e vogël, a çon dikush në gjyqja ta marrë pyetje, ta bëjë të madhe, ti hakmiret dikush aty, ja be, ti kërkaleca ngra një në tjetrin punë madhe. Çështu ka marrë vakti kur jo musliman, do t'i hajnë musliman, do t'i vrasin, do t'i shkelin, do t'i djegin për së gjalli, do t'i aprishin jetën, shpijat, vendin, shtetin, edhe ajo do t'jetë, pa, normal, ve hajt. Normal do t'kallot ajo. Dhe kjo është një shenjë dhe një paralemrim, që ne ka paralemru Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem. Të rrit, le të pajisen me dituri të dobishme, le të bëhen të drejt, le të bëhen punëtor, të pasurit, le të erujnë madhin e tyre, duke e fitu me halal,
duke ia dhënë zekatin dhe duke punu dhe duke e shtuat pasuri. Kur të kemi të pasur besimtar, kur të kemi dietar të drejt dhe guximtar, kur të kemi rini të shkollume, të edukume, s'ko kush në hanë, e kush në shkel, si t'i kujtohet e si të mrije. Këtë e keni parasysh. Këtë e keni parasysh dhe çdo herë të e keni parasysh. Se me këto komponente ruhet vatani dhe imani. Dhe fort mirë gjithë na e dim si e kemi pas gjendjen para 2001-shit dhe si e kemi gjendjen mas 2001-shit. Se para 2001-shit skalon në mahallën tonde dhe në shkollën tonde me fol gjuhën tonde, e mas 2001-shit shumë gjëra ndryshun. Po, me çdo respekt dhe me çdo kujdes e tham këtë, se kur ky popull, kur këto besimtar morën mësimin dhe fillun të ndryshojnë gjendjen, të shkollohen, të arsimohen më tepër, të punojnë e të kërkojnë të drejtat e veta, madje ndonjëherë edhe duke e marrat me forcë, vjen ndryshimi. Dhe me këpo mujka, dhe me këpo mujka, dhe s'kanë s'qenë ka hiqë tragjike dhe dëmshme për shtetin, që edhe në parlament më folë Shqip, edhe në shkollë me mësun gjuhën tonde, po edhe me pas edhe muslimonit të drejtën më punësu në çdo vend ku punësohet një musliman. Konkretisht një Maqedon këtu në vendin tonë dhe në botë që shtu ka dush sile. Pra nëse zdim na këto komponente mirujt dhe me e qu me drejtësi për para punën, çdo herë a i forti ka me këshir me çkel edhe me të hongër, për dit ka pak. Po nëse që të ti pak dhomët, e nëse s'mundet për dit me të hongër, bile njerë në mujtë dhe të haja. Po hajro është edhe aja. Zotin arrujtë e në bëftë ma syqel. Në vijem për menë mi shenjen, ku Muhamedi s.a.s. thotë, dhëtë vije koha kër njerëzit kanë me gjiku me shëriat. Shtash edhe me thonën gjikimin me shëriat, thënë, a gjë, pak ma ka dalë e shta e di, demokracia, shekullin 21, thu se shëriati ka kondë me një kohë dhe ma, ajo zvlenë, ajde. Shëriati që të në gjami ju faloni, folni, jashta gjamis, ka atje ligje i kësaj, i asaj, kështu me rathë. Ligje i shëriatit është izbritur para 1400 viteve dhe është valit deri në ditën e gjykimit. Deri në ditën e gjykimit, shëriati është valid dhe duhet të gjykohet me te. Dhe është ligji më i drejt, më i dobishëm për njerëzimin. Dhe më i vyshmi për njerëzimin. Dhe më i drejti për njerëzimin. Dhe shëriati, ashtu si që ka zbrit, mbetet deri në kiamet. Ska nevoj një harf me ndru. Ligjet e shekullit ton, e dini brenda 100 viteve shumë sisteme janë ndryshuar, jo sistemi komunizmi, jo sistemi kapitalist, jo sistemi demokratik, jo sistemi shovinist, sa dush sisteme. Edhe që këtë sistemi demokratik që është ma i riu, e dini, për çdo dit ndronë ligjet se e shofi se s'janë tamam. E shofi se shumë ligja në dam të njerëzve, apo shumë ligja në dam të biznismenve, apo në dëm të politikanve. Edhe çka bojnë e kanë formu një parlament, edhe taj parlamenti për çdo ditë i ndrojnë ligjet, i updatejnë, i ndryshojnë, pse i ka vënë njëri, e njëri është noksan edhe ligjin e banë noksan, së në mund me bota ma. E shëriatin e ka bojnë si ligj, kush? Allahu Azze ve Gjell, kryu e si njëriut, e ka zbrit shëriatin, Allahu i cilë e ka jaratis njërën e ka kryu, që ja njeftë mbrëndshmën edhe të jashtëmën, që e din mësë miri aji, se qka duhet dhe si duhet për te, aji ka shpadhë shëriatin si liqë për atë besimtar që jetën të kese më të mirë, më të rahatshme, edhe me zvejtë të jenë më të drejtë. Që qëni,
dhe hiç mos keni marrë për kësaj dhe të mos habiteni. Shkon e blen një bluetooth. Që një qësi. Kur që kështë ta blesh një qësi, e ka një kuti që ka që të madhe kjo. Kur në qëj një vla dhurat për i Zvicre, Allah është për bleft dhe ashtof bereqetin, bluetoothin, tha zoni du të dale heshëm mirë një sabek, e në e ka që këtë bluetooth që ka që një kuti e madhe. Kur ta qëj lish mrejna, një ka që ore sen, qëtë vëtë që kjo është. Edhe ati ur funi, 3-4 fletore. Kush i ka shti ato fletore, i ka shti prodhuesi që këti bluetoothit. Që me dhonë rekomandime si me përdorën, nësa temperatur me majt, a me majt në këtë gjep, a që këtu me majt, a që këto, a të libri, a që ati në sa metre rokë, këtë kjo të tregon. Bataria qëfar me avnu. Edhe i thot, këtë unë e kumë dreqë, edhe unë të kalëzëj si me mësumë. Unë të mësoj si me e përdorë. Edhe si është më e mira për këtë bluetooth. A o që është to? Një maqinë shkone blenë për tesha, 100-200 euro. E ki po, zdi sa fletore vinate. Edhe me e përdorë në dryqët atë ti ki fajtë. Garancia zblenë. Pse ajo është 220 vatë, ti e kishti 110 vatë. Ajo është për 5 litra ti kishtin 9 litra tesha. Edhe ai sta prano. Pse se ki nguat fletorën çka thot? E Allahu ty që të ka kriju. Mendo se të ka qenë ndonjë që ashtu ade juri banda bes komanda, çose ta morë menja, ta ka qenë edhe librin, Kur'anin, çe Kur'anin, çe edhe pejgamberin, ta dish ti si dush me përdor jetën tënde. Si duhesh ta rrush mendën tënde, si duhesh ta rrush dinin tënd, si duhesh ta rrush gruajën tënde, si duhesh me rrujt evladin tënd, si duhesh me rrujt kuishin, si duhesh me rrujt hoxhën, si duhesh me rrujt vllavin, si duhesh me rrujt dajën, hallën, tezën, kret për mendaja. Si duhesh me rrujt mallin, si duhesh me bë Allahs veresh, si duhesh me martu, si duhesh me feju, si duhesh me bën niça, e si duhesh me i dhëndër, kret vet për mendaja. Si dush me jetë të shpia, të lbuju të e bua beha, thëtë Allah, dhe ka shpia kur tini, hini ka dera, mësin ka gjomi, as ka gjaki. E do të vje një kohë ku njerëzit s'kan me dash atë librin, kan me dash këtë bluetoothin me përdorë si pas kriz, vetë e masani jalon fajnë kujna fabrikës se pas kanë dreqë original. Jo, e shumë originalo. Ti si ta ma. Ajo shumë të rezi është. Po ti si e në regull, a ke këthi shpinën dhe e ke marat librin, veca me mësue, me përdor njetën tonë dhe ke marë e kështin që i metë për të nëzejme ta. E ke marë Koranin, e ke vënun shifo njerë, super dekora, se shka njëse dhe pak, kështu gold mi bodo Koranin dhe ma eshëm brinë në raft ata. Vjene me ble Koranin, dhe të këshirë dhe një ma të eshëm Koranin. Pa, para me ndaj. Laj, laj, në Allah. Dhe një Koran pak ma të eshëm. Thu se Kurani është me zbukuru na salonin ton, e dhome në ndese, jo për me mësue, për me praktiku dhe zbatu në jetën ton. Edhe masani kur na këtë jetë, këtë trup, këtë iman, nuk e qëjmë, si pas qatimve ligjeve, pikave që Allahu, ajeteve që Allahu na i ka qunë Kur'an, natyrisht që njeri ju dhëtë prishet. Njeri jo do të dalashitet dhe do të jetë ma faqkurt. Nuk do të qoje dhe nuk do të hejtë se para ashtu si që duhet. Dalimi është në këtë dunjo, nëse ti maqinën, aparatin, teknologjin, nuk e përdorë si pas rekomandimeve të firmes, të humbë vetëm garancia, edhe të digjet ajo elektronik, qëfar do qofta jo, dhe dush mu me e blenë një tjetra ma përzditi i mushmen. Ama na, nëse jetën tonë, se heqme si pas Kurane dhe sunetit e pengamberi s.a.s. si pas shëriatit, ma i qartë të jemë, a shqyqare, kretë të kuptojmë, nëse nuk jetë si pas shëriatit, dinit tonë, të digjen telat e imanit, të digjen telat e njerëzilëkut,
të digjen telat e njerëz në adaletit drejtësis, telat e familjes, të përzien kablat, nuk din kujt çka mi dhonën për parësi, s'ki rregullore njëtën tonde, të dallashiten hesapët e tregtisë tonde, përzien mallin me haram, përzien mallin me kamat, me mashtrim, të përzien telat edhe të dinit, ja nis fetfat mi dhonën si pas gjepave, kush ka gjep ma të madh, ma të thedh, ma pareli, e ka fetfajn pak ma ekstra kje. Kjo ma fukara, këti futja, kje e ka fetfajn të shtu, shkele shka. Do dhënë, në krejt punt, ka da, ma, qka problemi? Problemi ose nëse na shëriatin, e anë shkallim dhe e këthim shpinden, problemi ose së në shkon fabrikave dhe një maqin me bledhe, një njërë edhe njërti, edhe unë edhe njërë dhe vindu njoj, jo. Fundin e ki gjehenem edhe s'ka përzdit e marth. Së mund është me bledhe një maqin tjetër, u dje kjo s'ka lidhe, shte e umsova da e bledhe një maqin tjetër edhe da e përdori, ashtu si që ka shkryt atje në katalog. E jo, së mundet. Fundin e ki gjehenem, des, edhe ki me thonë, ki gjenem lithën, ja, lejte na në reddu, fe na'mele gajra ledhi kun na na'mele, ka me zonë, ah, si kur edhe njerët kish mjërë në dunjo, të bëjna ndryshe pre asoj që kimi bo, kina bo kesh të bëjna mirë, ka lo kse u fiha, dhe gjithat me la që e shujnja te, wala të kell një mund, edhe juve kërkush si u fol, dhe juve kërkush si u fol, shujni, për juve s'ka ma abet, kështu do t'ju thot me la që gjenemi, gjenem live. Ata ka me thona, abe dhe njerët këthejmi në dunjo. Dëshira më e madhe, e njerëzve që e kanë lonë shëriatin më shpine, që kanë dek pa din, pa shëriat, pa iman, a dini shka është? Dvinë edhe njerë në dunjo të punojnë si pas katalogit, si pas Kur'anit. A, ja, këtë, do t'ju thot, shuj për juve s'ka më abet. E do t'thonë, si shtotë Allahu Azuvejel, e do të thonë gjenem lit, do t'ju thonë gjenem lit, gjenet live, e në fidho alina minel ma, ave bile një bardakuj në epni, s'ka asuj për juve. Pse shëriatin se kini dasht? Që që një gjematin dërshëm? Ne e dim se s'ka shëriat në këtë vend, unë e sjetojnë honë. Po qka më rëndësi, pse po i thamë këtë? Na du të me dasht, hanë e danë shëriatin. Dhe na du të me thonë, ligji jonë, ligji muslimonit dhe ligji perfekt është vetë shëriati. Këto ligje që i kemi këto na imponon dhe i zbatojmë si çdo qytetar tjetër. Por nuk ju besojmë këtymve, se vetë parlamenti s'ju beson, se çdo qeveri që vjen dhe çdo ditë që del parlamenti i ndryshon ato vetë ligjet i ndryshojnë. Për çatë kosë disa deputet janë ati që marrin ka 1.000-2.000 euro rroga, ato një punë e kajnë, veç ligjet i ndryshojnë, se s'janë të rezije, shofin së mirë. Një liqë banë një vjetë, 5 vjetë nuk banë, du të me ndru, tjetër të marë. Ato vetë të instamone, ato parlamenti për qatë të punanë. Musë të tutë nimi thonë këto lafe, së të botë nomi, asë ekstremikë së një thënë, asë terrorisë së një thënë, asë kujdi qka unë, së ka nevej me pas kompleks për kësaj. Na musliman du të me pas ashiqare këtë punë, me pas bindje, bindje në zemrë, që të në loqëkën e zemrës. Me pas bindje të thellë, se i vetëmi liqë i drejtë dhe i plotë, dhe i plotësum, pa mangësi, është ligji Rabbul Alaminit që ka zbrit prej qelit në tokë dhe që është valid derin kiamet, është vetë shëriate, s'ka tjetër. Kret ligje tjera kanë mangësi, kret ligje tjera janë të përkashme, kret ligje tjera janë me tajmin caktum, ato vetë kanë mendru, ato vetë që ato njerës janë, shiqoni, që to që janë nësot në pushtetë, janë bitë që atinve komunistave që e mojshin komunizmi një kohë këto. Djemë të atinve janë. Disa janë edhe qëto komunistat që janë konë, alo qëto që kanë metë, që alo s'kanë shku në penzion. Qëto janë konë komunistat për një mazdarë kjo banën demokratë. Dutë me kuptu se nejse qëto demokratë dhe bonë diçka tjetër, veç interesi kur dhe t'ju vije, evropian dhe bonë. Shta shë janë t'u lutë evropian më bonë. Masë evropianve kuj diçka, dhe t'bonë, që ka t'ju vjen interes, në komerancia është e mirë dhe e drejt, a ju pëlqeni, a si ju pëlqeni, ju e shifni sa ligje evropione, si ju pëlqeni këtimve. Me zorë për ishtin, si dush, me shtin Evropë, me zorë dush me bo të shketë, ta zdojnë me bo, po me zorë dush me shtin me bo. A na muslimat ta kemi bindje, këtë mësë haro, vla vjen, bindje, ligji jotë,
Du të me qenë shëriati në zemër, dhe atë me dasht. Kur të thotë diku shëriat, të gjithë me dhëmë, pa, alhamdulillah, qka thotë shëriat e likmin i la? Atë e pranoj, nuk ka problem. Dhe mundu me mishë me shpirt me zbatum. Këtë që i kemi si ligjë, që prej të se të dhiqë shteti, atë e zbatojmë si qytetarë dhe kemi obligative se ka pasoja juridike, o nuk po tha mu rebelaf, po të bindi dhe po të vetëdisoj një gjo, ma mirë thonë, me këshilu njëri tjetër në një gjo, se zguzojmë kur me pos shibe në saktësin, vërtetësin dhe nevojën tonë për shëriat. Andaj thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Dhe ata të cilët nuk gjykojnë me shëriat, ata janë të pa fe. Kan dalë pi feje. A që mundet me gjykum në diçka me shëriat dhe nuk gjykon, ajo është i dalë prej fesë. A që refuzon shëriatën, ajo është i dalë prej fesë. Ja dhe mbilla, të kemi kujdes. Thot për nga mberi s.a.s. Lejen të këdhon në ura l-islami, orua, fe kullema in të kadat, orueton, të shëbëthën nasu billeti të liha, wa awalu hunne nëkdhon, el hukmu, wa akhiru hunne as-salah. Thot për nga mberi s.a.s. Do të vije koha ku halkat e islamit do të thehen, do të zhduken një nga një, ato halkat. Një nga një. Edhe njerëzit si të cëllën halkë mas tjetërës kanë mu mundu me prish. Deri sa do të pengamberi dhe sëllëm, dhe para e cita do të prishet, halka e para e istamet, e cita do të aprishat zingjirin e istamet, thot është gjykimi me librin e Zotit. Dhe e fundit thot është namazë. Halka e fundit e dinit ton është namazë. Ati që si ka metë namazë, si ka metë kur gjopë i dinit vetë. Ati që si ka mbet namazë, si ka mbet asë gjohë për i dinit vetë. E para është gjykimi me librin e Zotit. Nëse ju pisu në juve sotë, sinqerisht, do shta unë nuk e di, a ka një vend në botë, një kaqore vend, një shtetë, një popot, një kabile, një fesë, që 100% gjykon me librin e Zotit, me shëriatë, 100%. Unë nuk e di. Andaj thonë djetarë, do të vije koha ku njerëzit kanë me gjiku me shëriat dhe do të pretendojnë se gjikojnë me shëriat si kanë me gjiku vetëm kur të bonë një qa me shëriat dhe bona një qa shtaj. Ajde thire ogjën, ajde ogjën, a bonë një qa edhe ogjën, qka du të për një qa dëshmitartë me shëriat, a në me shëriat, kanë me gjiku me shëriat të darja e madhët, pasurisë. Na shqiptarë që kina qef, në miras durbiras, në thëjnë në vëgjallarve. Kur folë në të disa, a o gjo, miras durbiras, më thëjnë. Qkave durbiras? Del pifejeve me këtë mafa, in të rezi. Pse i thuti qikës du të midhon, të rashikimi? A, miras qikës, jo, durbiras, s'ka. Ndallu pak, do me thonë. Miras, ndallu pak, dhe me këtë qikës, mu s'midhon miras. Vesh gjali të dashka miras, midhon. Të thë, jo, dho, dini zote ta, një qikë merë, apo dy qika marrin sa merë një gjallë. Dy qika marrin sa merë një gjallë. Nëse i kinë 1.000 dinar, 500 dinar i marrin dy qika, 500 dinar i merë një gjallë. A pet ma shumë ka marrë gjallë, ti shqiptarë mësë më mërzit. A pet që gjallë ma shumë. Ama, që shgudzonë mësë mi adhonë hakim? Zdo më zdo, kjo është, valoj me bo që këtë me vedije, dhe njeri pi feje. Sa Allahu thot, i takon bijes, ki buri më thot, ja, unë s'jap, si ta ka. Ose thot, ani be i ta ka, na ma si ta mare, ma derën jam shenë, s'ka me ardhë, ma, në të pa, me të baba dhe të nona, s'ka me ardhë, jam, ma, s'ka bujrëm të shpia. Pa e normal, qiko, dhe thot, aman, merë një krejt, vishlenëm një të vitasho, nonën, babën, ajo, qiko, ka zemër singeri, të butë ka. S'ka zemër dushmoni, se ne panamendoja, ja. Se apet vjen, ty ta hek një mërzi, si babe, si nonë. Do gjykojmë me shëriat veç kur dame, të na disa, edhe në darje kur shkojmë si o gjallar, ti thot o gjo me shëriat e kina, unë gjën të di palt, thot me shëriat, si o, me sire e ka zonë kështu kështu, edhe ti thu, a i kilon be burë, ta mam, bere letre në qatë, a i pas ke shkryt të 17 lira, ta 17 lira e 300 euro, dush me adhonën që ka që era, jo be, që farti si apë, a be le, kjo,
O ti, me shëriat marim thave. I ki fosh me shëriat, i ki farz me adhon 17 lira me aksi mehrin. E ti motër dushmenit, që ka që mujë në shpe e mshel, zguzon me dorë, ja, da, më punja më në shumit, ja, ja, më përket dhe një, o ti, motër. U ki do pi burit dush më mshel në shpe, i det kije. A zguzon më martu. Mërënda që tive mujve, skidrit më martu. Se përzit e sapje, Allah i më se bëf me metë, me avales ditë cula është i këti, a këti qetrit. Mi përzit në sejbit, rashigimi, oj motër, shëriat, din, ja, valla, më punë, jam sëmite, ja, ve, që farti, a e ka më në azët të rezervu ma qetrin, atë, qetrin, më një avdi, hajtë për atër, a më du të më martu, së një kështu, jetë hajtë para, oj motër, shëriat. O, bo, a, valla, gjës, shumë kjo, shekulli, niste njështë. Me bo me vedije, kjo, somë musliman, me bo me vedije, me thonën se dhe me gabim o shëriati kështu që e ka gjiku. Me bo me vedije, me konë kënë në vedije dhe njohuri të plosë, shka është të thonë, del pi feje, nuk komë musliman, këtë që falet, këtë që ma Ramazan, këtë që e bzeqat. Këtë e ka, kur gjotë që ka bo? I kalzon ti për zeqatin, se a i vjen të vete dhe i thu shëriati, e ka zeqatin 2.5% njëherë në vit në këtë pasurin që e posedon, kështu, dhe, a, ja, be, shumë, dhe, që farti, ja, unë da nuk paguj? Para më ndaj. Ola, po të jam vete më reprezent, pse i delë shumë, që ta ki do mu da nuk i të maqese zeqat. Bugjet në Republika Makedonia që e pare, ki do të aqese zeqat. Ola, unë në shëriat, zdi si me të aqit zeqatat. Zdi. Dhe, për sëri, edhe pse do të mbetet shëriati shumë i përkufizum, edhe në qëto përkufizime që do të mbetet në lirin, apo në vetë bindje në njerëzve, edhe që e nuk do të zbatot. Këshirëm, na ka i tregojmë habitemi, edhe na vinë, kështu, na valoj, a di qëfar raste dhe momente ndo njere gjindemi para vlezërve tonë, që ndoshtë edhe falë 5 vakë namaz, edhe që është i gjamiës, edhe që shitët Evlija, ma dje dhe hoqës ka pak dersi ma aj, aj dhe njerë dje dhe timet ma dhe këshire urtësia, kështu, aj mumë shtem, ka dhënë urtësia që kana. Emrin e vetë zdi me shkrytë mirë, elhomin zdi ta legjoj si dhëtë, i ka dhënë hoqës edhe urtësi, ati kur ti ka dhënë shpër shëriat edhe të pytë, aj, ja, beshtë, ja, dhe vetë zdi kanë tjetër, ja, une sa kumë, që ki le dzube ti? Që ka mërë veç beti në shëriat? Me çdo respekt në çdo kujt. Po, mu nuk um, hiç nuk um hin nuth a e praktikon vet as se praktikon. Unë as nuk fitoj a kur e praktikon, as nuk humbi kur se praktikon. Puna e di ku është vëllezër. Ai mund të më dal pi feje, mdhimët. Jet pa dinë pa imon midis xhamia. Jeton gjithë jetën e vet, a shëriatin e ka i nat. Ora falmi më në Ramazan, ora shëriat më supermen mu. O, vla, që ka i të folë? Shëriat më sëmë përmend mu. A i shëriat akon për atë vaktin e deveve. Shtash ki vaktin e shekullin 21, na i kimi këto ligjit e tonë, është e demokracia, Evropa, jo kjo, e kjo është zblenë kjo. O, vla, me shëriat, bia si tijen, bilik du, shti thëshë, bia eme, të ka arë vaktin më mbërë. E, shtaj, shekullin 21, o, gjot, me shkua e në punë, du të kështu, a një bërë, s'ko problemi që edhe në të shkojnë punë, edhe në të punoje, edhe në të shkollot, edhe në të hece pare, shala më rinë hanë me i me shami. A më me shami, se pengon kur gjo shamia. Shamia si jam shel menen, jam bulon veç flokt. Shamia nuk jam bulon menden, talon e pament. Veç flokt jam bulon. Ja, mira, ma që të shëriat e valas. Aja konë për atë vakt, me deve dhe të ara kanë shku gratë. Jo shtaj kur shkojnë në punë ati e këto. Këto lafet e ndërarë vëzër, janë të rezikshme. Na jemi të vedishmë se ku jetojmë, se jetojmë Macedoni, se jetojmë në këtë pjesë të Evropës, se këto ligjet janë si janë. Po na shëriatin du të me dashtë, du të me nderu dhe du të me respektu. Edhe ku të mundemi me praktiku, du të 100% me praktiku. Pa shibe. Ati ku së mundemi, thënë, Allah, këto së mundemi me praktiku, se so shtetin dorën tonë.
Nuk kemi në pushtet. Që tërkush e ka pushtetin dhe shtetin ndonë? Sa të mujna me bëhajrë dhe mirë, du të gjithë nga mu mundu, sa të mundim me mbrojt në këtë shtetë interesin publik dhe të përbashkë du të me mbrojt e kemi obligim. Na jemi me një shpik të në një anije jemi dhe du të me rujt këtë anije dhe së cëri me ndërtu ka pak me bëhë më të mirë. Ky shtetë është anije gjithve neve. Dhe nëse na mundohemi së cëri me bëhë ka një birë, ka një shërë, gjithë bashkë du të fundosemi. Po nëse na gjithë mundohemi me përmisu, ta kenë këtë parasysh tritë tonë, musliman tonë, që janë në pozita dhe në funksionet të ndryshme, nëse na gjithë në pozitën tonë mundohemi me ndrejsh këtë anije, nëse gjithë ustartë dhe gjithë stafi anije, se ti të shofin ti e ma punëtori dhe që përkujdesesh mas shumë ti për anijen, kanë me të bu kapiten të anijes. Thënë, ani se i të musliman, ani se i praktikus tonë, ti e runë mas mirë anijen, bërëm të banu kapiten një anijes. Dhe kështu vjen musliman e bot, edhe krye parlamentar, bot edhe krye minister, bot edhe deputet, edhe minister, bot edhe krye minister, bot edhe kryetar shteti, pse ja? Por kur dëshmoje se, ai nuk është i korruptum, nuk është mashtrus, nuk është rëndës, ai si politikan ta dëshmoje se a donë të mirën popullit dhe shtetit, edhe mundohet këtë anije të endërton dhe të erun ka e mira dhe mbara, dhe thotë kështu mëson mu din jem, që kishë riat, që ju se kini dasht, mu mëson mu bo i mirë, i drejt, punëtor, mëzbom hajdut, rëndës mëzbom, mashtrus mëzbom, dalavergji mëzbom, që ki kuran mu mëson, që kishë riat, që ju se dëshim e një vak, mu që kishë riat, shë riat më ka bo kësi njeri, që gjithë ju, po më pëlqenje edhe për ju dukem, se jam i vyshëm dhe mund të kontribuj për këtë shtetë dhe për këtë anije dhe për këtë familje në përgjithsi. Allahun e lus që të nëjrun dinin tonë, që të nëjban të dashët shëriatin tonë, që këtë shëriat të eduam në zemrat e tona, të eduam shpijat e tona, të abëjmë këtë shëriat të dashër edhe e vladve tonë, edhe familjarve tonë, edhe të jetësojmë këtë shëriat, të praktikojmë, të zbatojmë, edhe të reflektojmë shëriat në ftyrë, në vepra, në punë, në profesion, kudo që jemi, që njerëzit kështu të edun këtë din dhe këtë shëriat dhe të androjnë që kështu gjithë njerëzit dhe njerëzimi të jetë në botë. Walhamdulillahi Rabbin Alemin. Zotë ju shpërblef për durimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.